Ani tek parashikimi i motit për ditën e sotme, lidhemi më njëherë me kolegen Tanja Porja, meteorologe aty në CNN. Tanja, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, Denisa. Çfarë moti do të na shoqëroj sot, Tanja? Do të kemi një ditë të gjatë me shi përpara që do të pushoj nesër apo vjen më i fuqishëm në sasi më të mëdha? Në fakt, qinore të pare të ditës, reshjet kanë përfshi një pjesë mirë të teritorit. Denisa, më të konsiderushme sa si të reshjet kanë qenë në veri, mi gjatë në këtë momenti që flasim, por edhe në orët në vijim, dhe kryesisht gjatorve të mesditës, presim rrebeshje shiu në 80% të teritorit shqiptar, kryesisht veriu dhe shtria perëndimore dhe skaj jugor. Diçka më pak do të paraqiten reshjet në zonat lindore. Ajo çfarë vlen theksohet është rritja e temperaturave, pra kemi jo më poshtë 0 gradë në zonat malore dhe kemi rreth 13-14 gradë në orët e mesditës maksimumi në rang territori. Kjo do të bëjë që dëbora të shfaqet vetëm në zonat e thella malore mbi 1000 apo mbi 1200 metra lartësi nga niveli i detit. Në pjesën e parë të ditës kemi dhe erë të fortë në brigje detare, por kryesisht në hapësirat shqiptare të detit ku kemi suji detare, por këto deri në orët e mesditës dhe më pas kemi dobësim të ndjeshëm të parametrit të erës edhe në brigje detare dhe hapësirat detare, ndërkohë në territor do të jetë era mesatare. Reshjet vijojnë gjatë gjithë ditës së sotme, vetëm vonë pasdite presim zhvendosjen e reshjeve drejt zonave jugore, pra rrebeshjet zhvendosen nga veriu drejt qendrës gradualisht në mesditë dhe më pas në pjesën e dytë të ditës zhvendosen në zonat jugore. Në momentin që zhvendosen në intensitetet e larta të reshjeve në zonat jugore, kemi fillimin e kthjellimit gradual të kushteve të motit në veri dhe më pas në qendër. Megjithatë, sot në mbrëmje kemi kthjellim të veriut. Në mesnat kthjellohet edhe pjesa më e madhe e territorit, mbetet vetëm skaj jugor dhe juglindor, i cili edhe afër mesnatës do të ketë prezencë reshje, por reshje të pakta. Gjatë ditës së sotme, pra për të përmbyllur 24 orëshin, sasitë e reshjeve do të jenë të konsiderueshme, kryesisht në veri dhe veri perëndim dhe më pas në shtrirjen në vijën bregdetare do thosha dhe në skajin jugor. Është një sistem i fuqishëm me brancia me reshje i cili është vendosur në malin e zi dhe një pjesë mirë të Adriatikut, i cili gjatë degradimit të tij kalon dhe nëpër territorin shqiptar. Megjithatë, sonder mesnat kemi kthjellim të kushteve të motit në 90% të territorit shqiptar. Dita e nesërme do të filloj e kthjellët, vranësira të lehta dhe kalimtare në zonat jugore dhe një rënje me 2 gradë temperaturave të mëngjesit, por mesdita fatmirësisht do të ketë një rritje të vlerave termike. Kjo është tabloja e ditës së sotme dhe tendencat për ditët në vijim, Denisa, presim motë të kthjellët, temperatura të larta, jo më poshtë se sa 0 apo minus 1 grad Celsius në orën e mëngjesit, ndërkohë në orën e mesditës presim temperatura nga 16 në 18. Kjo deri të shtunën, por edhe pjesa më e madhe së dielës është në këtë tablo sinoptike. Pra, reshjet janë vetëm sot, ka reshje me intensitet të lartë në disa qytete, do të ketë përmbytje të izoluara në fakt dhe janë kryesisht natyrës urbane në qytete që dihen tashmë si Lezhë, Tirana, Durrësi, Fieri dhe Vlora. Pra, Durrësi dhe Vlora në fakt janë më të rrezikuarat. Ndërkohë pjesa tjetër e territorit, këto reshje i ka pritur sepse kemi gati gjatë gjithë janarit, por edhe gjatë shkurtit kemi patur vizita herpasershme të vranësirëve dhe të reshjeve, por kanë qenë sasi të pakta. Sot është një ditë që mund të shënojnë diku tek 30 apo 35 mm në sasitë më të mëdha, po themi në shtrirjen perëndimore. Kjo është e gjithë tabloja e plotë e motit të Denisa, detajet e ditës së sotme. Ndërkohë nesër dhe në vijim disa ditë me diell dhe të ngrohta kryesisht mesdita. Pra le të themi që me këtë ditë me shi sot e mbyllim për muajin shkurt, duke ju referuar dhe një parashikimi paraprak që kemi bërë që pjesa tjetër e shkurtit nuk do të ketë më reshje. Do të kemi dhe dy vizita, pra dy ditë me reshje dhe njëra po. Janë vetëm reshje të cilat nuk zgjasin as 24 orë, ashtu si kundër do të ndodhë dhe ditën e sotme, por për të janë sasi të cilat nuk do të plotësojnë kuotën mujore të shkurtit. Shkurti do të mbyllet, një muaj i ngrohtë dhe me thatësirë, ashtu si kundër ka qenë i that edhe janari, pra megjithëse presim të paktën edhe dy ditë të tjera deri në fund të shkurtit me reshje, ditët më të shumta kanë qenë me diell të ngrohta dhe do vijojnë të jenë më shumë diell, më pak vranësira dhe akoma më pak reshje, Denisa. Nuk plotësohen kuotat mujore të reshjeve të shkurtit. Janari dhe shkurti janë muaj të cilët janë shumë të pasur me reshje në kushtet e një klime normale, Denisa, për territorin shqiptar. Dakor, falenderoj për informacionin, Tanja Poria, ritakohemi nesër bashkë.